kreu i prokurorisë së lartë publik Beograd ka urdhëruar që urgjentisht të identifikohen krijuesit e një posteri për njoftimin e vdekjes me imazhin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçiç. Këto veprime paraqesin vepre penale që ndiqet nga detyra zyrtare dhe duhet të sankcionohen në përputhje me ligjin, tha krye prokurori. Kjo teksa përfaqësuesit e partive të majorancës në Serbi kanë dënuar publikimin e njoftimit të vdekjes së rreme me imazhin e presidentit të Serbisë. Kujtojmë se situata politike në Serbi është shfaqur e trazuar që pas zgjedhjeve të dhjetorit, cilat u fituan nga Vučić dhe vënë në diskutim nga shumë raporte ndërkombëtare. Opozita serbe ka kundërshtuar rezultatin dhe ka organizuar disa herë protesta brenda dhe jashtë sallës së parlamentit.